Me gazetarin Ylli Hoxha ndajmë sot një bisedë të shkurtër mbi mesazhet e zotit Blinken, por edhe atë se çfarë po ndodh në raportet ÇBA Kosovë së fundmi. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Mirë se vjen, ju faleminderit. Zoti Hoxha, thirrjet edhe djegat nga Tirana për Kosovën ishin të qarta. Para se të shkojë dialogu, do të dalin tek porosia kryeministrit Rama për homologun Kurti. Mos bëni asnjë hap pa u konsultuar me Amerikën. Një mesazh besoi Albin Kurti e priste, por ishte ky dhe ishte ky mesazhi që e priste nga Rama? Unë nuk e besoj, do thot, nuk do duhet vinte kështu në këtë formë, si do qoftë, kjo është çka kemi, do dhe raporti i Zotit Kurti dhe Rama është i tillë që një kohë të gjatë, dhe besoj është në kuadër të asaj që kemi ndëgjuar edhe më herët, do thot, dhe normave që jenë shtresuar në këtë raport. Ato që tha Zoti Rama, mendoj që e kemi ndëgjuar shpesh nga ai si mesazh dhe nga diplomatë të tjerë të cilët kanë insistuar që veprimet e Kosovës të jenë të koordinuara, të madje do të thëja nga njëra dhe të subordinuara me atë agendën e bashkisë ndërkombëtare. Ajo që më bëri përshtypje më shumë tek deklarata e djeshme është fakt fundi i saj në cilën Zoti Rama shprehet se Kosova duhet të zbatoj obligimet e saj qoftë edhe unilateralisht, do të pa marë parasysh nëse Serbia ecën për para apo jo, dhe mendoj se kjo është risia në atë se qka kemi dëgjuar dje. Dhe kërkesa, pra, ajo që besoj që është thelbi i problemit në cilën do të gjindemi në jemi tash dhe do të gjindemi në javët e ashme. Kërkesa ndaj Kosovës, pra, nuk po shtrohet më që të vetëm të zbatoj marveshjen, vetëm të jetë e dëgjushme dhe të mos bëj hapa unilateral në asnjë formë, po në formë unilaterale ta zbatoj obligimin pa marë parasysh se si sillet Serbia. Dhe mendoj se kjo na kthen në modelin e bashkëpunimit që kemi pasur për 20 vite, do thot. Është bërë lëshimet të Atisarit janë bërë unilateralisht, janë zbatuar unilateralisht përkundër Serbisë. Lëshimet në procesin e 10 vjeçar të Brukselit, shumica atyre janë bërë dhe janë zbatuar unilateralisht pa marë parasysh Serbinë dhe po i kërkohet Zotit Kurti që të bëjë të njëjtën. Unë besoj që këtu është telashja më e madhe se sa dinari apo se cila temë që Zoti Hoxha, ishte një mesazh i thënë dhe i përcjell nga Rama apo jo vetëm nga Rama, sepse në fjalim, të paktën pa nisur konferenca e gazetarëve, Zoti Blinken për asnjë moment nuk e përmendi dhe nuk pati asnjë mesazh për Kosovën, por ishte Rama që ju adresua dhe më pas Blinken foli kur u pyet nga gazetarët. Ndaj u pyes, ishte i Ramës ky mesazh? Jo, mendoj se kjo është pyetje me vend, dhe po ishte edhe observimi imi që Zoti Rama foli në emër të dyve dje, do të thotë besoj se mesazhi Blinkenit u përshkrua përmes Zotit Rama dje, pse e bën këtë nuk e di, por e tha ndoshta edhe për të portretuar afërsinë, seriozitetin, marrëdhënien që ata dy kanë lidhur dhe unifikimin që kanë lidhur me këtë pikpamje që e shprehen. Pra, konsideroj se ai qëndrim është edhe i ŠBA-ve, nuk është vetëm qëndrim i Zotit Rama, ajo këshill është edhe ŠBA-ve, nuk është vetëm Zotit Rama, dhe ajo është pjesa për cilën unë konsideroj se kemi problem në këtë raport. Pra, kërkesa që Kosova të ecë para, pa marë parasysh se si sillet Serbia, mendoj që është thelbi i problemit në raportin që ŠBA-t, bashkësia ndërkombëtare ka sot me Zotin Kurti.